shumë dishme, kur e marrë dhe se më aeroplan ka molltuar shumë. Edhe tash, një non, një thmivit 4-5 vjet, shqiptar, thmiu, shqiptar, nona, i fol, dy fjalë gjermanisht, dy shqip, edhe shof, ka është një ndryshim i mahnet që është. Edhe vinë thmija këtu, prej Zvicës, edhe qalojnë gjuën shqipet, folnit, brengose, pse, thu është kjo një turist zvicran apo gjerman, apo një shqiptar i lindur për një nane shqiptar edhe bab, edhe sot qalën gjuën shqipa i nuk e zot në mirë, valla mu brengos. Po tham, edhe i shala, me këtë vitin që vjen, liberalizimi vizav, do t'ju e mundësi me shku me pa njerëz edhe me ardhe më këthy edhe me stabilizu, se nuk është ashtu s'ka mendohet gjithmonë, por është një realitet tjetër, se do të me punu shumë, edhe mbetja është e vogël, por vetëm se pun kitë regullë, por në vërtet, lumëturi dhe knashtësi fort nuk ka dhe atje. Vindlindje në Asere Shani e kishte fshatin Grajqevës të Suharekës. Mirë po, jo shumë vonë, familja e tij vendosi të shpërngulej në Prizren, më saksisht në fshatin Lutoglav. E si i ri, Naseri u përball me shumë vështirësi. Kjo shkakoi kushteve të vështira, sidomos në etapën e shkollimit. E kjo ndikoi që në vitet e mëvonshme, ai të merr rrugën e mërgimit. Vatë ti, falim të rrëtë shumë aspare që nga pranove me bo një intervjist me njëve. Ti i lindu në i rritu në kjullë në të vlava, po? Jo, unë jam i lindu në Kriqevcë, komuna Suarekë. Por që 55 vjetë, na jetojmë këtu në Lutë Vlavë. Oshë një fshatë i mirë, që 55 vjetë që jetojmë këtu, asë një incident nuk e kemë, o shumë qëtësi është. Fshat i bukur përbohet prej shumë të ardhur këtu, por me të vërtet respektojnë regullat, të respektojnë një tjetrin edhe kemë një jetë shumë të mirë. Bac, a më nëshmë më kalëzu pak për fëminin tonë, që shukon fëminia jote? Po, unë jam i lindën në Gricës. Koha ka qenë atëherë, bukur e vështirë, une e maj men, kemi qenë pak dhe fukara atër. Një skame ka qenë, bjeshk është, një rafsh nalt është taj veni ku kemi qenë ma halla jonë. Ako një jetë e vështirë, une e maj men, bukën në qerep, po pa atë mbulojnë pasaj, veç me prush që e kanë mlu. E maj men. Edhe gradualisht, koha ka ndryshu, kemi fillu t'i kur, kur mi gjallarët kanë hinë pumë, me ndryshu jeta, me ndryshu edhe fshati, edhe po baba jem, Sinani, Sinan Jemini, nuk ka pas shkollë, po ka qenë shumë i meqëm. Edhe e ka pas të arsyshme me u shpërngull për jetit për shkak se rrugë nuk ka pas, rrugë o konë shumë e fështirë. A më ka zëmë pak për shkollën, a i konë të shkollën? Po, une shkollën fillore, 4 vjetë, e kam krynën këtu në Lutë Vlavë. Pastaj, 4 vite, kam vazhdu se këto ka qenë vetëm 4 vjeqare, kam vazhdu në Korish, në shatrin Korish, ku na, si tardhen këto, po gati njësojmë apo e logarismi sukur një fshatë, se jetojna mirë, kur pa incidente na kanë prit mirë, edhe aty kam kry 4 vite. Pastaj, shkollën e mesme kam krynën në Prizren, teknikën. Edhe 2 vjetë kam vazhdunën në shkollën e lartë në Frizaj, automekanik. Si e kam kryen automekanik shkollën e lartë, ta nuk në kanë dhonë mundësi këtu me thonë drejten me gjithë një vend punës. Edhe shkacet ekonomike nuk e kanë bon të mundshme që i me një rogë të këtujt me jetu disi, i kam pasën 2000 gjallar në Zvicër, edhe ata
ma kanë bën një garancion. Vitet 85-ta, kam shkunën, atër ka qenë me sezona, 4 vjetë. Këna punonën, si type, sa, një vit sa për 2 vjetë. Se për shkakt, se zvistronin e se nuk punojnë ti, me qenë te për i sukses shumë, baj ke seleksionimin edhe i marrë ke vetëm njerës dhe sukses shumë, ja të zotë qishin. E ashtu që mas 4 vite e kam morën vizën B, edhe me banim të përherë shumë tani. Aty e kam fitu statusin, pastaj kam punuën ndërtimtarie, kam punuën në telekomunikacion kam punuën njës disa vite, me ngjitë interneta, këto kam asi, edhe kam punuën edhe në tregti kam punuën atje, edhe një jetë pak e ronë, se thmi nuk i kum pas me vetë une, teri vënë. I kam pas teri para 7 vite, në thmi nuk i kum pas, veç grune e kum marë, se për shkak se pleshti kum pas, në babën dhe nonën, edhe ashtu që nuk mu ishë nga me lanën këta, e mi marë në thmin. Tani situatë është që së një marë a thmin, fare veç shoqën e kam marë. Pasi filloi jetën e re në Zvicër, Naseri thot se familja e tij në Kosovë kishte marrë përsi për t'i gjente nuse. Mirë po aji, nuk kishte as idenë se kush ishte gruaja me të cilën do t'kalon të jetën e do t'kryon të familje. Pas në atë kohë martesat janë bërë me Sidni. Ti qështë e martu? Valoj, une me dhe drejten në shkollë kam qenën, por këna qenë pak ma klasik, që me thonë drejten të ashti. Edhe une me mësit jem martu unë. Jem konë Zvicër, asë nuk e kum dit bilikan jam të e fejuën, por kam qenë i bindun se atëherë këna pas lidhjet farefisnore, misie, jarani, në përmes lidhjeve, ashtu që me ulumtu që me konë familja mirë, me konë vajza mirë, me konë, jenë këqyrë disa objektiva për para me qenë karakter me pasë fort, me qenë e sjelshme, edhe ashtu që une për veti e kam pas një bindje se veç nëse aja vajza është e shnosh, e meqme, do t'i arrim me jetu pse, do të bashkëpunojmë ne, do të mundomi t'i jopim një tjetrit atë që dim, për ta ndërtu në të ardhmen, edhe ka qenë një opcion jonë vetëm e ndërtu të ardhmen në njërë ma perfekte, në njërë ma sinqertë, edhe jo në njërë komerciale, po vetëm sinceritetin edhe një dashurit vërtet, pse një familje vërtet jetë një fshati vërtet, një qyteti vërtet edhe një popëli vërtet. Për ndryshe o konë vështirë, se unë i kam mësu disa opa edhe në përëndim atje, por e kam marrë ata që kanë shumë kvalitet, po e kam rujtë edhe aja këtu shka ka qenë kvalitet. Edhe i kam kombinun me zveti, ashtu që me dalën një familje e shnosh. I kam dy vajza dhe dy djemi kam, të gjithë i kam të martun, e një djallë i dyti, i vogli dhët, është martu këtu me një vajzë, letrat aja ka jetu në Gjermani, edhe pasosh në Gjerman e ka, edhe në përmes asoj vajzës, ajo ka nejtë një 6 muaj në Gjermani, e pas taj ka orë të onë në Zvicër, edhe ashtu që banoj më një banes, më një kejtë, po une e në levizi edhe këne anë, por më një bashkarisht jemi, më një familje jemi. Si prind, Naserit zemre a nda në copa-copa, pasi fëmijet i mbetën në Kosovë, pasi kishte të pa mundur t'i mertë në Zvicër. Atje e ki vish një fmi, vish djallin e kja? Po vish një djall, a dy vajza i kam këtu edhe djallin e madhë këtu i kam. Të dytë janë të martun, dhe më dhe kanë fmi. Për këta fmin që t'kanë me këto, që s'ke mujt me i marrë jashtë, a e mërzit ma ndej kur t'ka dal djalli i dytë edhe i ke dit që këta t'kanë me këto, s'ke pas mundësi me i marrë jashtë?
Qure, jeta është në koncept më veti o bak problem me i kompletu se dhe kur të rritën ata vetë shpërndohen është problem. Por une me thot drejten, ai djali ka pas gjithë dëshirë me dal jashtë. Une gjithë ju kumë dhonë ligjerata këtu në tjej, e ardhëmi janë këtu, duhet ne të provojmë, të agjojmë vetën në njërë vetanoke të organizomi, edhe të jetojmë. Pare ka qenë gjithë një veç për jashtë. Edhe ka qenë dializut shumë, edhe sot mirë është, punon mirë i ka punë, por këta që janë këtu, vetëm vajza modhe ka pasën pak shijet apo etje për me dal jashtë, por djali madhë edhe vajza vogël ju, edhe janë të kënaqen, po dhe vajza modhe edhe pse nuk është dal jashtë, ta është shumë e kënaqne, se shpinë e re e kanë marunën, i ka 30 vjetë vajza qëto, shpinë e re i ka 2000, edhe një jetë bukur këto, borri është shumë djali mirë, punon, është gipser, punon asine, edhe kanë gjithë venin këtu, ta është i thojnë, shumë bukur jemi këtu, e ka kalu atë fazën ku e ka pas atë etjen për me dalin jashtë, po s'ka mujtë, edhe ta është i po pëlqen, po shumë bukur jemi këtu, edhe janë të knaqen. Martesën për mes mësitit e kishte përjetuar edhe vetë dhe ishte ndarë shumë i kënaqur. Prandaj, a ishte përkujdesur që disa nga fëmijët e ti ti martoj për mes mësitit. A ke vazhdu traditën me martu edhe fëmijën me mëse? A i kanë gjithë fëmijëve për vetë fjallit ti? Vajza e modhe e kryti shkollën e mesme, faza e fejeses apo e njoftimit mas shkollimit nuk e ka orientu fort, edhe pasi që nuk e ka orientu, në shkollë të lartë nuk shkoj, në shkollë të lartë apo në fakultet, tani jemi mundu që me gjithën një familjet mirë dhe ne se kontaktit ku shkputët për shkollimit, është pak ma vështirë, edhe ashtu që në përmes se bepëve apo një fësisi, si, vajzën e madhe e kam fejuën, edhe djalin, tani është i dyti djali madhë, edhe ata një ashtu në përmes miqësis, vajza vogël në shkollë mesme e ka njoft atë djalin, por më ka propozu babi me dalë ti me e pa, nëse ti jam me rëthonat, unë e njoft si personalitet, por nuk e njoft unë në tërsi, familjen e gjyra tjera nuk i njof. Nese i propozon të i gjyra tjera janë bukur mirë atër, unë e pëlqej që atë jollë kishme qenë mirë, edhe kam dërmarë me njerë unë, e kam hullum tunën, rëthonat, edhe kishë qenë një familje shumë e mirë, djali mirë, edhe është fiju për ata që e ka dashtë. Por e këna ndimunën maksimalisht. Bas, cilën qik të ka dhimë të ma shumë, nëse muna me thonë, kure ke jetë? A e matë e avu? Valoj, mu më dhimë në kretë. Unë e kam një ndjenë ashtu, se kam vjek pak që kam qenë gërbet, për thëmi kam pas një jetje, edhe nuk mujmë i dalu, interesant. Edhe sot e kësaj ditës, mujmë i dalu, edhe jo veç vajzat, po thmine tynën, s'mujmë i dalu, shumë i du, edhe nuk kam një ndjenë që më thonë një onës ma modha, apo ma shumë, ma pak ndaj një onës. Me dërtet i du të dyja, edhe djemë të dhe vajzat, pa dalim shtu, une nuk di me bo dalim. Shumë, për vjeti kam hjek, po për tjertë kam kontribu shumë, edhe nuk kam bo dalim kur, po kam qenën i tjil, edhe tash mona nuk ndryshojmë në është. Enaserit i dolem fjalët që i than të mushuarit për një përëmbesa. Pasi ata, po janë bushin zemrën e po jepin energji. Pas të pas ke dhe një pat dhe mesa. Po. A është e vërtej që më ndej një pat dhe mesa të dojnë ma shumë se fëmine tu? Këtu kemi diçka të vërtejet. Pleshë në kanë thonë gjithmonë se një pat duhen ma shumë. Por ne
derisa nuk e përjeton njëri, mundet me mojë si leksion apo si këshil, por derisa nuk e përjeton, është pak ma, është, si themi, studimi është ma i varfën. E, kur e kam përjetuan unë, me të vërtet, ndoshta ka edhe kuha pak ka ndryshim, pse kemi kuha ma shumë i dashtë, sa atër nuk unë pas kuhun më morë me thmi, edhe tash dashuria bëhet edhe në atë aspekt, nëse i afërsi, më afër, e nipat, e kam në mes edhe një shumë i du, shumë janë njëra si, jo veç i du, po jetoj me ta tashume, po ma kalojnë kohën, po më frymëzojnë disi, po më japin energji, vallaj, po më japin energji, jam jashtëzakonisht i kënaqen, edhe po e kalojnë një kohë të mirë. Si pas ti, teknologjia u humbi mendjen të rinjve, e respekti nuk është njësoj si dikur. Babac, çka po menon për rinin e sotit? Për trejat, për trit, njëra që zhveshën, njëra që zhdaljen. A e kanë respektin që kemi pas i jo majhë? Që kjo, koha kanë ndryshu, po kanë ndryshu në une si e shofë. Nuk, gjithmonë themun që shune perceptoj edhe sa ku mujtune me e kuptu. Ndryshimet, për shema 20 vjetë të funit, jenë bo ndryshime shumë të mëdhoja. Por më duket ka njerë mu, jenë bo ndryshime të mëdhoja, por jo shumë të pjekura. Jo shumë, si themi, hap pas hapi, logjikshme edhe të sukseshme. Elektronika ka dominu shumë edhe shofone, edhe shpesh bili edhe me familjen të ime, unë bisedoj tha me, duhet elektronika o për të mësu diska, po për të informu, por jo për të humë kohën e vlefshme në elektronik, edhe duhet t'i kemi gjërat parasysh se jeta donë gjërat mira dhe ato që i kemi pas të kalunët, duhet t'i mbojmë na, duhet t'i frymëzojmë, e nëse ka diçka, çka do të qikom tashtit mira, ne duhet t'i mormi, po jo t'i hupmi ato të kalunët, se respekti ka qenë mbi gjitha, respekti ka qenë shpirti njeriu të përpara, edhe puna, mikpritja, ka qenë gjitha gjërat, përpare o mendu që duhet me pas me jetu, por ka qenë si një domosdoshme, por jo kryesore, si kur sot, që po, e cilë po thuët se vetëm pare, edhe kemi raste ku lot kanë, po dominojnë për shembull pleqë, po kanë ankesa. Une nuk i kam marrë fëmin për shkak se pleqët i kam pasë edhe për atë arsye, ai i cili më ka lindë edhe më ka rritë, nëse une nuk ja bajnë zmetin në kuën kur ai ka nevoj, atëherë qka të të mpretë mua. E për atë arsye, shofune këta tritë kanë evolu pak si shpejt, të pa pregatitun, pa pjekun, po fojët i kemi edhe ne që duhet me punu, familja duhet me punu, me si cilin thmi, si cila familja duhet me thmi të vetë me punu për të ndërtu të ardhmen, për ndryshe. Rrugën e mërgimit e ka marrë dhe djali i tij, i shtyrë nga shokët, por si që thot Naseri, mërgimi i të birit, i doli si që tha e, e jo si që ja përshkruan shokët. Bac, a po dhime në këta të rritit që po dalin jashtë? Shkojnë kur vetë? Une, gjyshiri kam dalë dhe kam punu punë të rana, të fështira. Djali i dyti, cili ka dalë në Zvicër, pejtë Gjermanisë e ka ardhë aty, i kam thonë në zdiser, babi, këtu është e armja, këtu është, edhe ja kam spjegu në detale, ashtu si që kam përjetu në. Nuk i ka besuaj, pse ka pasën edhe faktor tjerë, apo ka pasën rini tjera cilat i kanë modifiku gjërat, ju ashtu si që janë, edhe kanë ardhën këtu me një kërë tjeshë, me një diçka, edhe e ka pasë atë onër,
por kur ka ardhë atje, i ka dhe realitet, ashtu si që këmë thonë une, e jo si që kanë thonë shokt, edhe për atë arsye, nuk o penduat shumë, por mendon, edhe shpesh e kemi bisedu, babi, më në 10-15 vjetë, nëse nuk punoj me kryuti që ka dhe mu këthuj atje, atër pak dhe të është për mua. Pse, une nuk do të kam të ardhëra ashtë sa duhet, se do të mupin fëmija, se shkollimi edhe emancipimi i fëmijut bëhet në frymen e një kombi tjetër, më sara. Se shkollimet atje bëhen në shumë prindit kanë ku pak mëne me fëmija atje. Edhe shofë ko është një ndryshim i mahnet që moshtë. Edhe vinë fëmija këtu prej Zvicës edhe qalojnë gjuën Shqipet, folnit, brengose, epse, thu është kjo një turist zvistran apo gjerman, apo një shqiptar i lindur për një nane shqiptar dhe bab, edhe sot qalën gjuën Shqipa i nuk e zot në mirë, valoj mu brenguës, po tham, edhe i shala, me këtë vitin që vjen, liberalizimi vizav, do t'ju e mundësi me shku me pa njerëz, edhe me ardhe, me u këthy, edhe me u stabilizu, se nuk është ashtu s'ka mendohet gjithmonë, por është një realitet tjetër, se do të me punu shumë, edhe mbetja është e vogël, por vetëm se punë kitë regullë, por në vërtet, lumëturi dhe knashtësi fort nuk ka dhe atje. Nasiri friksohet asimilimit, pasi të rinjët po ikin e fëmijët të tyre dita ditës, po shkrije në traditat e kulturat të huaja. Bac, a rrezikohet mua si një grupë populli kosovar? Masi veç që jënë të dalë që i kaqë shumë edhe nuk kanë më këthy të rritit në shtë të mërë. Vallaj, edhe kjo pytjo shumë e venë. Jo vetëm që rrezikohet asimilimi, po rrezikohet këtu edhe udhëheqja e mirë e familje, nuk punojnë me fëmi, nuk punojnë si popull, jemi, që më thonë, nuk e di pse, a nuk e kuptojmë, apo nuk dojmë, kemi mungesë mëdhaja, edhe fëmija nëse dalin shumica jashtë, edhe këtu do t'jesin vetëm pleshtë, atër ne do t'marmi nga jashtë dikush, edhe atër edhe ne do t'psojmë një kolaps, apo një përzirje e kombëve, e gjeneratave ndryshme, edhe martesa mund tjetë, edhe krejtë, si kur tante kanë shku atje dhe jenë martuën, edhe aja mund me ndohë se këtu, vinë edhe prej tjetër kafit, edhe martuën dhe ashtu që ne jemi edhe popëll i vogël, po jemi i pa përgatitën. Jemi i pa përgatitën, pse jemi i pa përgatitën? Se lexojna pak, i studiojmë gjërat pak, nuk i marmi me seriozitet, edhe nuk e llogaritmi ne afatgjat të ardhmen, po veç sot për nesër akim, por aja do të na kushtosh shtrejt, do të na kushtosh shtrejt, edhe po shpresojmë spoku institucionet që ta kuptojnë edhe të investojnë këtë drejtim, të investojnë këtë drejtim, ta zgjojnë atë detyren, e cila duhet me investu në profilet ndryshme edhe për me e bot mundshme që me pas të rritë, mos me ikë shumë, me qenë këtu e me e kriju një stabilitet një tardhë me të mirë për ndryshe. Nëse shteti nuk banë, individualisht kemi dështuan. Pikri shteti duhet banë me qdo mos me investu në rini edhe në perceptimin e gjërave të drejta dhe të mira. Qovë në administrafë, qovë punë të ketë këtu, une nuk e di nga njerë se si është rëthonat, por nuk jam i knaqin ka njerë, me thonë drejtën kër i shofë gjyrat, si shkojnë, si me tri, si në komunikacion, si ku do qovë, është ja e qëllimshme, ja e padishme, dishka në shumë. Nuk e di, nuk jam fort i knaqin, po të thamë.